Po, në një moment, kur dëshiron ta dekonstruktosh mitin, a do të thosht që t'ja marrësh njerëzve të vetme në gjë që e kanë pas shpresë. Apo, ja. Ke dash, jo mirë, ta vazhdoj. Apo ke dash t'i kthjellësh se nuk vazhdohet tutje me mitin për Skënderbeun i cili ka pas një moment përbashkësie, po pastaj duhet tash duhet një kohë tjetër veprimi. Shiko, me që në rastin të shpjegoj dhe atë, do më thanë, vim prap tek dallimi midis mitit dhe historisë. Pra, kur unë kam përmendur nënën e Skënderbeut, Slave, Vojsavën, kam përmendur në kontekstin historik, për të thënë që në periudhën e Skënderbeut, bile edhe në periudhën e betejës Kosovës, përmend dy mite unë, jo vetëm atë mit, përmend dhe mitin e betejës Kosovës, me që ma përmende, dhe them që Skënderbeu e ka pas në nën Slave, ndërko që dhe në betejën e Kosovës, bashkë me Serbët kanë luftuar dhe Shqiptarët në emër të krishterimit. Po, në emër të krishterimit. Këtu kanë. Dhe kjo është historia. Pra, në qofë se këthemi në kone Skënderbeut, do të këthemi në një kohë kur luftrat bëheshin mi baza fetare, ose edhe teritoriale, por jo nacionaliste. Dhe unë i them këto për të përshkruar se kur lind për të thënë, për t'i thënë lexuesit që ma ka kërkuar në Poloni, pastaj botoi Kurier Internacional, se rruga historike e armiqësisë së shqiptarëve me serbëve, me serbët fillon në kohën e nacionalizmit, në shekullin 19. Pra, kur nevoja për identitet ndryshe, i qoj, dhe nacionalizmi i qoj në armiqësi, dhe miti i Kosovës, së tyre, i betejës Kosovës, është miti i betejës së humbur, quhet nga antropologët dhe nga historianët, që kërkon rifitim, rifitore. Do më thënë, një betejë humbur mund të bëjë është si miti i shiitve, i Qerbelas, betejë humbur. Jo, ajo është betejë në amën teshtrave për sunduar tutje, me gjitha të. Ajo interpretohet, tashi, miti i Kosovës, si që interpretohet, si miti interpretohet ndryshe, është betejë e humbur, si që është Qerbelaja betejë e humbur, që ka inspiruar në emër të rifitores, pra të këthimit të këfitoria. Një betejë e humbur e famshme, kthehet si mit dhe ka karakteristikat e veta, që sigurisht inspiron luftë për të çlirim, për fitore, për të çliruar nga ajo humbje që na ka ardhur në atë kohë. Është ideja e mitit. Miti i Skënderbeut tek ne është miti i kthimit në kohën e artë të Skënderbeut kur çliruam dhe njëkohësisht inspirues për çlirim përsëri nga Perëndëria Osmane, duke u lidhur gjithmonë me botën e krishterë,